Just come, just go, Terry. Some million years in here in Gaza. Politia ka rregullat tjera. Se më bën një herë një shkop gomëm. Nuk e përdor forcën një herë. E tonë direkt në gaz. Jam nënëm, motrat. Ka të majtë ujme që janë atje. Ka shku gazi dhe... Dhe i qëndra, e kuptar dhe ke biblioteka komtare është gazi. Dhe ke nuk atusë. Qa fisë në këshumë? Qa më mbroni, pa mbroni në ramë? Mbroni më, la mbroni, dhe akorë që mbroni, jo që të dhejta ju, do bërë një të tyrën, së përën që njëri. Por ama nuk ke të drejtë në vëndosh mua. Nuk ke të drejtë në vëndosh mua. Një popull që protestoj me që drejtë ti që protestoj. Unë jem qytetarë më së drejtë. Nëse ka, po e u them edhe njërë, nëse ka një komandant, dali këtu, u shesh burrëve, le të thotë, kush është polici që është dhunu? Atëherë unë jam plotësisht dakord, dhe policia le të kapi ata 5 vetë që dhunojnë. Po jo, jo të majë mirë qytetare, e i blokut gjithë lokalet, blokut gjithë rrugët e Tiranës. Edhe i që ishte diktatore, edhe i nuk të ka hendë. Nuk ka të lojë gazi. Ja vojzë, ja. Ja vojzë. Qa është këmë? Urdhëro, qa është këmë? Bato kamera. Qa është këmë? Ja, urdhëro. Le gjedim qa gazi është këmë. është turbë. Hajde, shumë dhe.